Ulimrëmë, që zikë. Lënë më së shumë mirë. Ulimrëmë, që zikë. Lënë më edhe si dihë vetë dhe. Qale. Po qeshja? Qeshja, po qeshja. Kur kjo tokë ishte e gjyshit tem, ne gjithmonë e linim hapur rrugën për fshatin. Nuk mundesh ta myllësh rrugën. Nuk kush do të më ndalë? S'ke bole. Nik, ku je më Nik? Në ardhë në shpi, po e shpi për mëci. Shtrohen benzjet me kohenu, masanera me rëntlis. Më guzën më me ndjerë komën për jashtë, a më rëvesh! Këtu të djollë signa posë klasë, gjështë gjithë këndajtë në më. Edhe mund ka marrë mali shumë për të ta një. Duhet të mash mushën, ryshe zene se se ke hiqë. Unë edhe gjyshë ju të vendosëm që nesër ti keme vazhdo me shpëndat bukur. Shkom polici, që se i pa fashë më të atlirojnë. Këta është keni me shqitë bëllën? Unë nuk përpoqa të mbroj familjen teme.